Jega të nga shtëpia, kjo sepse kështu është vendosur që në këtë protest mos ketë fjalime. Dhe në protestën e galuar, Berisha përshëndeti duke që në arrest shtëpia, pra nga shtëpia e ti. Nga vëndi ku çdo ditë jemi mësuar të shohim tek mbar një konferencë për shtyp. Sot kjo nuk do të ndodhë, a i po e ndjekë si të gjithë në këtë protest nga shtëpia e ti dhe sigurisht ka dhenë porosit e veta për të vetët. I gjithë grupi parlamentar ndodhet, si që shikoni në balë të kësaj, të këti marshimi, marshim i cili është njësur nga Silia Blu dhe po mbërin në poetës në Bulevardin Dëshmorët e Kombit për të mbëritur për para kryeministrisë. Zoti Meta gjithashtu ka lënë selin e partisë që drejton për të mbëritur edhe aji për t'ju bashkuar partisë demokratike, si një opozitari flak t'i kove të fundit. E dëgjojmë për pak momente që farë deklaron. Të mbështeten në fermerët shqiptar, të mbështeten fabrikat që prodhojnë në Shqipëri për tregu vendase sidomos për eksporte, sepse po falimentojnë edhe për shkak të kursit kriminal të përmbysur nga aparat e drogës dhe nga pastrimi parave, por edhe nga politikat e qëllimta për të falimentuar fabrikat, për të falimentuar prodhuesit, për të favorizuar importuesit. Zoti Meta, unë vi nga korpusi shoqërova protestuesit e forumit rinor të Partisë Demokratike, drejtë e Partisë Demokratike dhe pash kudo që kishte forca policie. Si u duket vendimi që është bërë ditën e sotme për protestën? Me shihni si një lloj friksimi ndaj asaj çka mund të mendohet si një lloj skenari mund të përdhun apo një agravim situatës nga vetë protestuesit? Vet dënimi i politik i deputetit Saliani është një tregues i tmerrit që ka kjo qeveri nga aferat e saj, nga denoncimet kurajoze që kanë bërë dhe që bëjnë deputet opozitar, apo edhe gazetar, i keni vuajtur edhe vetë ju si gazetar, kolegët tuaj, persekutimet edhe përndjekjet, sa herë keni zbardhur afera kriminale të këti regjimi, kështu që kjo është një qeveri policeske, është një regjim policeske që nuk ka asnjë lidhje me shtetin e të drejtës dhe i kësish mos harrojmë se është edhe një regjim patronazhistës, survejusish, intimidusish të qytetarve kudo, në administratë publike, në sektorin privat, në lagje, në çdo komunitet. Edhe sot shqiptarë tregojnë që ata nuk kanë ndërmend as të intimidohen, as të friksohen, sepse është narkoqeveria e që duhet të ketë merë nga aferat e saj dhe shumë për cilë janë denoncu nga vetë i eksponent të kësaj qeverie, si që dini ju, ishtë dënë shkryministi për 10 vjetë i ekonomisë zoti Ameta, ka të reguar se kush janë pronarët faktik ti qeneratori Tiranës, ndërkoj qeneratori vazhdojnë i merë lekët e nuk egziston, ndërkoj gjithë Tirana është plot me beturina me plera. Zoti Meta, por ndërkombëtarët, reagimet e ndërkombëtarëve, si keni parë kundrejt? E dëgjuam për pak momente zotin Meta,